Shishim pa diskutime edhe me ju lutem se të gjej veten time në boksë këtu, kështu që është mirë që të ma ishni, faleminderit. Atëherë, po thoja që pak më përpara ishim me Jozef Shirokën, me aktorin e mirë njohur, i cili na tregoi praktikisht për veprën e vënë në skenë ditët e fundit në Teatrin Metropol të Virginia Woolf, Valët, dhe është kënaqësi e madhe kur të vinë mesazhe, mesazhe të bukura, me lajmërime të bukura. Për shembull, siç na ka ardhur këtu nga zoti Petri Tymeri, i cili që është praktikisht edhe botues në vendin ton, që shkruan që në fakt po na ndiqte dhe falenderoj shumë, dhe shkruan që romani Valët që është përkthyer dhe realisht do të botohet këto ditë. Pra do jetë mundësia që kjo vepër artistike, kaq e bukur dhe e veçantë e Virginia Woolf, të mos jetë vetëm në versionin më teatror në Teatrin Metropolit, por të jetë në duart e të gjithëve. Përkthyer nga Loran Gami, që është profesor i letërsisë angleze në Universitetin e Tiranës. Se falenderojmë shumë dhe kisha me merak ta thoja këtë, sepse vlerat të tilla artistike duhet i kemi të gjithë në duar, jo vetëm t'i shohim, por edhe t'i lexojmë në bazë të krijimit të karaktereve në kokën tonë. Tani do ndrojmë totalisht temën. Më ka ardhur një mik në studio, Mironi, Miron Çako, më vjen mirë se erdhe. Kënaqësi. Faleminderit shumë që je sot në program. Dhe me Mironin, të dashur miqtë e mi, kemi një tematik që un kam kohë që dua ta bëj. Dhe e thash që në fillim Miron. Dua të flas pak për kristalet sot, për këtë trendin. Trendin, po e quaj trend të kristaleve. Un kam kontaktuar, siç e thash, për të qenë korrekt, totalisht, dhe unë jam gjithmonë korrekt, dhe ju e dini këtë, pavarësisht që mund të thoni në për komente tjere tjere, jo, unë jam korrekt, kam kontaktuar me njerëz të cilët merren me kristalet, dhe nuk kanë preferuar të vinë në studio. Pra, unë personalisht kam qenë totalisht korrekt në këtë pjesë. Fakti që ata nuk vinë në studio, kjo nuk do të thotë që unë s'do ta bëj tematikën, përkundrazi, do jap informacione sipas mënyrës dhe këndvështrimit të Mironit dhe me si është ajo me antipodin tim, pastaj se do të bëj pak pjesën. Patjetër, bardhëzi, duhet kontrast. Jo, avokati djallë, sepse me thënë të drejtë, kristalet i kam bajtur dhe unë. Po. Tani, funksionojnë kristalet, po e nisë që këtu. Funksionojnë realisht kristalet si pas mendimit tëndë, pra, kemi kristale për të dedikuar, a i dedikojnë, por kjo pjesa e marrjes e energjisë pozitive nga kristalet, është reale? Po ta them po se jo, është shumë e shkurtër, po unë do t'ja... Ma ta them qik më gjatë. Kristalet janë thjesht disa objekte, ka një strukturë molekulare të pastër, pra ndaj dhe kanë forma geometrike të rregullta. Ato kristale vjen nga fjala greqisht kristallos, i pastër, i tejdukshëm. Janë shumë të lashta në përdorimin e njerëzimit, sepse kanë të requr vëmëndjen e njerëzve për bukurin që ato kanë, janë përdorur si bijuteri, por, si që thate dhe juve, janë përdorur edhe në aspektin psikologjik, do me thënë që njerëzit i kanë marë si transmituse të energjive pozitive, negative, për mbrojtje e diçka tjetër. Kjo është diçka shumë e lashtë. Po të shikojmë babilonezët, grekët, romakët, ilirët, na futë gjithë njerëz të lashtë, kanë mbajtur kristale në dy aspekte, edhe si bijuteri, edhe si një mbrojtje, si them, psikologjike ose spirituale ose diçka tjetër. Por kristale në vetvete, nga ana shkencore flasim tani, që vim me këmbë në tokë, nuk janë asgjë tjetër, vetëm se siç thash, janë objekte që kanë të ngurtë, që kanë formulë molekulare të pastër dhe nuk kanë asgjë tjetër, por si i besojnë njerëzit që ato transmetojnë energji. Sepse, duke u mbështetur sidomos edhe tek budizmi dhe hinduizmi, të cilët e kanë shumë, si them, të përhapur besytnin të kristalet, kristalet mendojnë se transmetojnë energji në universit, sepse fetë budiste dhe hinduiste janë fe panteiste, që besojnë që edhe natyra është një zotë. Jo vetëm zoti, energji edhe natyra. Ate çdo gjë për ata është një zot. Ate edhe gurët janë një pjesë e zotit. Kështu që kristalet transmetojnë këtë energji që lëviz në univers, por kjo lëvizje energjisë në universit, që është e pandashme, thonë ata, ka disa raste që, si them, ndryshon valen e saj.
Dhe duke ndryshuar valën e saj, ku shkonte njeriu nëpërmjet çakrave, thonë ata gjithmonë, janë për budistët janë 5, për hinduistët janë 7 çakra, janë 7 pika ose 5 pika në trupin tonë që transmetohet të futet kjo energji, duke mbajtur kristalet në këto çakra, thonë ata, kristalet duke pasur këtë strukturë molekulare të pastër ose që i transmetojnë valët në mënyrë të rregullt, pra i rregullojnë valët e energjisë, këto ndikojnë në sistemin psikologjik, fizik të njeriut. Kjo është besimi që kanë këta. Më falë që të ndërpres, jemi duke folur për energjin e kristaleve për pjesën e shërimeve, se janë të specifikuara. Përndaj po them. Kjo është për pjesën, leta quajmë në thonjë za shëndetësore. Shëndetësore. Por, shkencërisht është vërtetuar se kristali nuk ka asnjë ndikim në shëndetin psikologjik, somatik të njëriut, shpirt trup njëriut. Por, është një placebo, që do me thënë, është një bestytni, kështu që bestytni? Po, kështu që dhe. Është një bestytni që ai që e mban kristalin, mendon se kristali transmeton energji dhe sistemi nervor i tij shkon te kristali e shikon atë si një mbrojtje dhe gjithë sistemi nervor, kjo shpjegohet shkencërisht, ndikon pastaj në problemin që ke ti psikologjik ose somatik ose trupor dhe kjo gjoja bën atë shërimin. Po jo, pse që nga e mirë, sido që ti, domethënë çfarë lloj kundërshtimi? Po fakti ku njeriu ndihet mirë me këtë gjë? Po është një autosugestion, nuk është një realitet. Tani i bie te ti të ngopesh me lukë të zbrazët. Pra, është më tepër placebo, është më tepër psikologjike ose autosugestioni, mbush mendjen vetes. Pra, kristalet nuk transmetojnë këtë energji. Në qoftë se kristalet, si çdo objekt, transmeton energji, edhe ti dhe unë dhe gjitha, por është energji fizike, nuk është energji psikologjike. Duhet di se natyra njerëzore është e përbërë nga dy elementë. Kemi trupin, që është pjesë e fizikës, e materjes, kemi dhe shpirtin që nuk ka lidhje me këtë lloj materie. Prandaj, në qoftë se kristalet do t'i mbajmë në thonjza si kur transmetojnë energjinë fizike, dhe ndikojnë në trupin ton, nuk ndikojnë në shpirtin ton, në psikologjin ton. Prandaj, kjo bie poshtë shkencërisht. Për shembull, Pierre de Maria Curie, ju e dini që janë shkencëtar shumë dhe kimist, ata si të zbuluan një element kimik, radiumin. Por, ne nuk pam që ato ndikuan psikologjikisht nga këto elemente kimikse, ata bën shumë eksperimente, por vetëm që u smurën fizikisht nga lëndët radioaktive. Pra, shikojmë që edhe këta njerëz të shkencës flasim, se mirë e lëmë anën fetare, se duket sikur po imponohemi ose diçka tjetër. Shkencërisht, me këmbë në tokë, nuk pranohet që kristalet ndikojnë në psikologjinë tënde. Është më tepër autosugestion. Po edhe autosugestioni ndikon në psikologjinë e një njeriu. Pra, unë e shoh gjithmonë pozitivisht këtë gjë. Pse? Sepse çdo keqje ka nëse individi, edhe nëse bën këtë lloj autosugestioni në mendjen e vet, për të shëruar psikologjikisht, çdo keqje ka në fund fundit rezultati është i rëndësishëm. Nuk shërohet, dëgjoj këtu. Bindet sikur shërohet, por nuk shërohet. Domethënë, nuk shërohet sepse problemet fizike gjithmonë kanë nevojë për element fizik që ato të, edhe ilaçe çfarë janë? Jo, jo, mirë, unë e kuptoj. E njëjta që barnat janë gjëra materiale që janë. Jo, duhet të jemi edhe unë sakt, më fal që të ndërpres edhe këtë pjesën, se normalisht ne na merr rrjedha e bisedës, por duhet të jemi sakt edhe shumë korrekt, që gjithmonë për sëmundjet i pari është mjeku, ha? Po, as kush tjetër, as gur, as shkëm, as bima, asnjë gjë. Mjeku është i pari, po, pastaj të tjera. Dhe bimët janë pjesë e barnave, po varet nga ana mjekësore. Domethënë, problemi është ky, shkencërisht nuk pranohesh kristalet. Nuk pranohen. Nuk pranohen. Tani këto vi nga ana fetare. Pra më tepër është fe. Se sa, ose ne themi, është okultizëm, sepse... Pse okultizëm? Nëse këtë më kalove të herët fare. Po, sepse, jo, çfarë është okultizmi? Është një energji e fshet, mistike, që vepron tek njeriu. Pra që ne nuk e dim. Dhe, po ta shikosh, kristalet, në budizm e hinduizm janë shumë përapura, dhe lidhen me jogan, lidhen me alkimin, lidhen me kabalën, homeopatia, që është shkenca që e njëta me të njëjtën. Pra, në farë mënyre, më tepër është një fe, se sa është diçka një mbrojtje reale. Tani vjen dhe diçka tjetër, është një fakt, që shumë njerëz e anashkalojnë. Sot, si që thatë ju, trendi i kristale është prapur jashtëzakonisht. Sidomos në vitet 70-80, në atë kohë që quhet New Age, koha e re, u futën këto ide të kristaleve, sepse më tepër u importuan në perëndim budizmi dhe hinduizmi, fet lindore, u futën shumë. Dhe janë bërë trendi sot. Po edhe kontakti me natyrën, më së shumti. Jo, po
Këto fe japin këtë koncept, pra panteizmi, që dhe natyra është një zot. Jo, e kuptoj. Edhe njeriu thon ata është një zot në vetvete. Atëre, tani nuk ja dalin dot ata që tregtojnë kristale, se është një industri jashtëzakonisht e madhe. Po, kjo është e vërtetë. Është industri, por nuk ja dalin me kristale natyrale, që të gjenden në natyrë, se kristale nuk janë sigurt e lumit. As i rëra. Janë objekte, si them, që gjenden rrallë, por si do të përballohet ky trend që secili të ketë një kristal natyral? Atëherë është pur kristali industrial. Po, sintetiku. Atëherë, çdo më thënë, që është diçka e sajuar nga njeriu dhe këtu ti mendon se mban një kristal, e ke bler në treg dhe mban diçka të kauçuk ose sintetik ose diçka tjetër, atëherë shikoj si bie poshtë. Jo, po, duhet diferenca pasaj se ka edhe njerëz që kanë kristale të vërteta apo sintetik. Atëherë kristali sintetik nuk transmeton asgjë sepse është diçka e sajuar nga po dorë... ai reali. Shikoj. Tani vjen dhe tek ai reali. Unë ta thash çdo objekt transmeton energji. Por këto energji nuk ndikojnë në psiqikën tënde. Ndikojnë në fizikën tënde. Dhe në qoftë neve je pak, domethënë tek realet, më duket sikur jo, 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 flasim, beson, flasim paksa. Nuk është se besoj, flasim shkencërisht. Unë nuk po flas shumë si fetar sot, sepse duket sikur imponojmë ose se dhe feja duket një imponim psikologjik. Jo, jo, unë kam për teologji, nuk ka lidhje fare me teologji. Jo, jo, unë ta lidh edhe teologjikisht, por flasim shkencërisht, se njerëzit kur na dëgjojnë, unë jo se jam shkencëtar, po njeriu lexon, bën dhe gjithë kemi mendje, duhet ta vënë punë. Pra po ta shikosh, ligji i dytë i termodinamikës, që quhet entropia, thonë që të gjitha energjia që është në univers, në materie, shkon drejt dekadencës. Dhe me thënë, humbet energjia. Pra ndaj, shkenca pranon që ka një fillim të këti universi madhe, ka dhe një fund. Sepse vetë ky ligj na i tregon këtë. Pra materia nuk është e përjetshme, siç mendonin panteistët ose siç mendonin të tjerët ose materialistët. Dhe problemi është ky tani që edhe kristalet degradojnë në veten e tyre. Pra nuk mbeten të pastra pafundësisht. Kështu që pretendimi se ato transmetojnë energjinë e universit të këtij zoti impersonal në mënyrë korrekte ose të pastër bie poshtë prapë me anë të shkencës. Shumë mirë. Kështu që edhe nga ana fizike ato bien poshtë. Tani jo, do të bëj një pyetje tjetër. Si fetar, tani dhe si teolog. Okay. Ju pjesa e fesë e tjerë e tjerë sigurisht që keni edhe besimet tuaja në fe të ndryshme dhe besoni tek ne bashkë kemi folur këtu, her pas here kemi përmendur, kemi besojmë edhe tek objektet le ta quajmë të shenjta. Që janë objekte të shenjta, që prap janë materie. Po. Pra tani ma bëj pak diferencën, lutem, sepse pse duhet të besojmë që është real, me që jemi duke folur për materie, në? Kuptoj. Një gur i shenjt, i bekuar, ose një, ku diun, një kryq i bekuar, apo një objekt, që është materie, i bekuar dhe ky përcjell ka energji dhe të mbroka vërtet, dhe jo një kristal që nga dhe ky energji. E drejt. Pra, kush është koncepti teologjik në lidhje me materien? Koncepti teologjik, flasim këndvështrimin ton, në lidhje jo panteizmi, sepse është ndryshe panteizmi, është feja panteiste që beson se materia është një pjesë e Zotit, kurse ne nuk besojmë se materia është një pjesë e Zotit, është e krijuar, se Zoti është diçka krejt ndryshe, është transcendent, imanent, do të thënë është përtej krijesës dhe brenda krijesës, po as njeri përzier. Okay. Dhe atëre, materia mbart energji, është si një gotë që mbart energji, dhe në qoftë se unë këtë materie e personalizoj, te një zot jo impersonal, por personal, atëre kjo materie, që unë ja dedikoj këti zoti, transmeton këtë energji, por jo kristale, kristale nuk i dedikon ose personalizon një zoti personal, po thjesht energjis në eter ose energjis universale. Prandaj bie poshtë kjo logjik, se është vërtet ajo që thonë ju, për shumë, ne mbajmë kryqin, kemi ujnë e bekuar, vajnë e shenjt, kemi... Materie janë. Po materie, po këtu janë të dedikuar e këti zoti personal dhe bëjnë bartëse të këti hiri, këtë hiri që i themi ne energjis të Zotit, edhe transmeton të këty kur preket. Po edhe natyra. Por krista, po shiko. Kontakti me natyrën, a nuk është një kontakt i mirë edhe është me të kontakt portime? Fizik, shiko. Është kontakt fizik. Por problemi është se feja, që përdor kristalet, se këtu, ose koncepti fetar, thot që kristalet ndikojnë në psiqikën tënde, pra kanë përveç valve fizike, kanë dhe valë psikologjike. Bie poshtë kjo. Po pse, ka, njeriu kur i mban ato, edhe në qofë se nërë, si që thash, sugestioni vetës, ndihet më mirë.
E që nësi ka kjo, nëse janë vërtet atër, bajla po? Atër, shiko, problemi është kjo, në qofë se ne do jetojmë me autosugestion, autosugestion do thotë të jesh, mos jesh real. E kupaj, një bot fantastike, fantastike, e kryuar në mendjen tënde, po ati nuk je në naturalitetin tënde. Këtë dalë. Prandaj, në farë mënyre, këta njerëz kryojnë probleme mentale me veten e tyre, që besojnë se një gur, shiko, ta që bie logika, një gur ndikon në të gjithë, jo vetëm fizikun tënd, se ta marrim se ndikon në fizikun tënd, por nuk ndikon në psiqikën tënde, dhe ky gur tani ndikon në marrëdhënien tënde me mua, se si do flas unë, se si... Po gur facielës, a ekzistojnë? Po nuk ekzistojnë. Gur asgjë nuk është facielse. Njeriu varça konotacioni je pasaj. Pra, në qovë se unë këtë gurin ja dedikoj një përëndije personale, ky gur merë energji të këti përëndije dhe mi transmeton mua. Në qovë se ky gur është një energji impersonale, nuk është asgjë. Pra, kupton, janë gjërat, materia mbartë energji, nuk ka energji nga vetvetja në kuptimin jo fizik. Pra, pa, e përçon, një që e përçon, bravo, energji përçon. E përçon, nuk e mbartë, ose nuk mbartë energji shpirtërore, se janë dy energji, fizike dhe shpirtërore. Ne jemi fizik, jemi dhe shpirtërore. Pra, në aspekti shpirtëror, kristalit janë komplet të paafta të ndikojnë të këty dhe të këmua. Kështu që ata që i mendojnë se do mbruhen nga kristalit, nga një fatkesi, nga një energji negative, nga një sy, nga një magji, ose nga një problem social, shoqëror, gënjen veten e tyre. Të ka ardhur ndonjë me kristale? Sa duash, sa të duash. Në kontekst. Po, në kontekstin që kur bisedoj si bashkë, thonë unë besoj edhe te kristalet, atëherë detyrimisht bëj këtë bisedë që bëj bashkë me ju, që përpiqem nga të gjithë aspektet, edhe fizike, edhe shpirtërore, edhe teologjike, edhe shkencore, për them që kristali nuk ka asnjë vlerë aq më tepër si bestytni. Mund ta bash kristalin shumë i bukur si bizhuteri. Nuk ka asnjë gjë të keqe. Madje në krishterim, ku erdhi krishterimi në botë, ndryshoi koncepti i panteizmit për treguar se materia nuk është një zot, është thjesht e krijuar dhe kristalet u përdorën shumë në zbukurimet e enëve të shenjta, në ungjillin, në kisha. Pra, u përdorën thjesht bizhu. U përdorën si materie, si objekt. Si objekt. Kristalet janë shumë bukur dhe kur shikon një kristal tu lavdi Zotin sa bukur ka krijuar. Po jo mirë, se është një gjë e bukur. Është një gjë e bukur. Nuk ka asnjë gjë. S'është një pikturë, si diçka tjetër. Po ti që ka se okay, e kuptoj. Normalisht besimi është individual, secili ka të drejtën të besojë çfarë të dojë, si të dojë, jetojmë në këtë shoqëri, shiqyr Zotit që kemi të drejta për të shfrytzuar, por ç'të keq që ka një person i cili beson në kontaktin me natyrën, sepse mbajtja e kristaleve është një lidhje shpirtërore, emocionale me natyrën. Çfarë të keqe ka në këtë mes? E keqja është sepse ai ndan veten e tij nga një zot personal, nga shikojmë nga aspekti fetar, po? Dhe krijon një zot të mendjes së tij, e bën natyrën zot dhe bën veten e tij zot. Kjo është një gjë e gabuar që ne e besojmë se kjo është një strategji ose një mashtrim diabolik ku njerëzit në vend që të luten Zotin si burim i energjisë pozitive dhe burimi çdo të mire e jetës, ata krijojnë zotat të tyre të rrem. Dhe çfarë ndodh? Ndodh kjo që shumë njerëz nuk e kuptojnë. E merr një kristal për shembull, dhe ti sa merr kristal ndryshon gjendja jote. Në një farë mënyrë të zgjidhet një problem, të largon një dhimbje koke ose diçka tjetër, ndihesh më happy diçka. Çfarë ka ndodhur këtu? Unë ta kam thënë herë tjetër. Është mbrapa kuintave vepron regjizori i padukshëm që ne i themi djalli, mashtruesi, demonët, të cilët në momentin që ti nuk e vësh presën tek Zoti personal, por tek impersonal, ai të krijon këtë ty atmosferë, relaksi, që të mashtroj ty që të vëj bestytni te kristali dhe ti kaq fort bash nga kristali, sa mban kristalin poshtë jastekut, e mban kristalin në çantë, e mban kristalin me vete dhe kristali ky gur bëhet një zot për ty. Pra është i palogjikshëm. Pra neve që jemi qenie kaq të larta njerëzore, që jemi kurora e krijimit, dhe jemi qenie intelektuale, që jemi të tillë për të krijuar, për të komunikuar me inteligjencën superiore që është Zoti, ne biem në varësitë e një guri. Sa do i bukur të jetë ai guri. E kuptoj. Pra për ta konkluduar si bisedë, ti mendon që gurët ose kristalet në këtë rast
ka një lloj energjie, po vetëm fizike, jo shpirtërore. Vetëm fizike. Çdo gjë transmeton energji, vetëm fizike, kur është materie. Pavarësisht që ti thua që objektet të cilat janë fetare, që janë objekte materie, janë më ndryshe, sepse i personalizon Zotit që është real, që ka energji reale dhe kjo materie e mbart dhe transmeton tek ty sipas besimit tënd. E kuptoj. Megjithatë, un dua që të jem i hapur dhe normalisht që javën e ardhshme, nëse ka një person që mendon ndryshe nga Mironi, edhe nëse s'do të përballet me Mironin, se kanë filluar të kenë frikë përballet me ty, nuk e di kuptoj pse. Domethënë, o përballem unë me të, ndonjëherë, nuk e di, ndonjëherë pasi mbaron emisioni, them një sekondë, si bëra më shumë oponent se ç'duhet, duhet të kem pak kujdes me këtë, por Mironi është një nga ata persona që e pranon mendimin ndryshe, dhe shumë e rëndësishme ta pranon mendimin ndryshe, dhe kur e pranon vetë mendimin ndryshe, sigurisht pse mos ta pranoni edhe ju mendimin ndryshe. Kto që tha Mironi tani për kristalet, janë opinionet e Mironit, as nuk diskutohet kjo. Kush ka opinion tjetër? Është i mirëpritur në studio ta thot. Unë së gjithmonë, më shëtoj. I them edhe këtë të fundit. Po. Paktën mos bani kristale artificial sintetik. Okay, këtu jam dakord me ty. Është mashtrim fare ordinar. Këtu pastaj po, këtu jam totalisht dakord me ty. Fund e si bie, koke, këmba, krye, funda, si të do një quaj. Dhe njeni ma, ju marin legët kotë. Jo, atëher po, nëse do një kristale, të pak të më përzidhe një tjenë kristale reale. Kjo është e rëndësishme. Falenderit shumë që konë kajsi të kemë studio. Do shojmë ofertën e Top Shop tani, pasaj me njëherë në guzhin të Florenca.